nuk është në interes me kërkesat e komuniteteve tona. Për dallim prej herëve të kaluara, megjithatë ishte një koordinim, pra edhe tek veprimet sindikale, kësa herë nuk u pa kë koordinim. A dikoj të themi zgjedhjet që mbajtën në federatë? Sigurisht që qëllim i federatës së sindikatave shëndetësisë, po edhe shoqatave sindikale brenda federatës së sindikatave shëndetësisë është rregullimi i mirëqenies sociale ekonomike të komuniteteve tona përmes ligjit. E jo përmes kërkesave absurde të cilat më shumë i ngjasojnë lëmoshave se sa kërkesave serioze. Kërkesa absurde kjo e zbashkët? E kam fjallën në shëndetësi, jo dhe zbashkët. Okay. Kemi rasin e sotën, për shumë, kur një sot sindikale kërkon që të ketë rritje të pagave për 50% dhe në implementim të ligjit të pagave, kur dihet që faktikisht ata ishin pjesë e Federatës Sindikata Shëndetësisë që nga viti 2014 deri më sot, ndërsa unda kjo shoqatë nuk vepron në kuadër të Federatës Sindikale. Vepron. Mbrana Federatës Sindikata Shëndetësisë janë nivel vendi diku në 54 shoqata sindikale. Ndërsa secila e ka antarësinë e vet, cilët i përfaqëson. Mirë po, fokusi aktual i secilës shoqatës sindikale, duke përfshi edhe Federatën Sindikata Shëndetësisë, është në kontributin që kërkesat e komuniteteve respektive pa dallim të adresohen ashtu si duhet, të insistohet që secili komunitet të ketë trajtim dinjitoz, ndërsa duke mos e anashkalu edhe impaktin që mirëqenia e profesionistëve shëndetësor do të kishte në shëndetin kolektiv. Pra spajtoni me këtë thirrje në shoqatën sindikale të ÇKUK-s.